institucioneve të arsimit të lartë publik, sindikata punonjësve të Universitetit të Shqipërisë, duke falendëruar stafin akademik dhe ndihmës akademik e administrativ që mbështeti protestën e ditës së parë, deklaron vijimin e saj, vijimin e protestës dhe ditën e vijim në mbështetje të peticionit të datës 30 gusht 2022 drejtuar kryeministrit, ministrës arsimit dhe sportit dhe rektorëve të universiteteve publike. Në formën e ndërprerjes së plot të procesit mësimor për gjatë gjithë ditës, si dhe nëpërmjet grumbullimit para fakulteteve në orën 10, çdo orë 10, të gjithë fakultetet e Universitetit Politeknik të Tiranës, si edhe fakultetet e arteve, do të mlidhen në orën 10 para në mënyrë të qendrëzuara para Universitetit Politeknik këtu në këtë vend. Ashtu siç janë dhe sot. Të dashur koleg, vetëm vijimi dhe qendresa jone përbashkët do të mundsoj vlerësimin dhe kthimin e dinitetit akademik të stafeve tona universitare. Një thirrje të veçantë i bëjmë dërgjegjes atyre kolegëve që nuk janë bashkëngjitur kësaj lëvizje deri tani, duke shpresuar në bashkimin e tyre me ne në ditët në vim. Misioni ynë akademik vjen.